Për hedhjen e shortit sa I përket listimit të partive politike në fletën e votimit, ne do të rilidhemi sërish pas pak me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të rikthyer në studio, në fakt për të fokusuar në ditën e sotme tek atmosfera sportive, teksa jemi në ndeshjet kualifikuese të vlefshme për Europianin e vitit 2024 dhe në prag të sfidës së kombëtares tonë me Poloninë në 27 mars në Varshavë. Si paraqitet atmosfera brenda kampit kuqezi, sa shanse kemi për kualifikim, cilët janë kundërshtarët më të fortë në grup dhe sigurisht ristrukturimi I skuadrës nga trajneri I ri Sylvinho do të jenë në fokus të intervistës me kryeredaktorin e sportit në Radio Televizionin Ora dhe Ora News dhe sigurisht moderatorin e Ora Sport të dieleve në Ora News dhe në RTV Ora, në fakt zotin Altin Sulçe. Sulçe, kënaqësi që të kam në radhë. Përshëndetje Nolt, përshëndetje gjithëve. Pikë spari, pas dy ditësh kemi debutimin e parë për fazën grupe të vlefshme për Euro 2024. Të hënën me Poloninë e cila ndeshjen e djeshme u mund 3-1 në Çeki, duke se tarazon më njëherë ujrat në grupin e Shqipërisë, si paraqitet situata? Fakt, ka entuziazëm në kampin shqiptar, sepse u ndryshua Hiku Edireja, Herdi Sylvinho, ka ardhur Paulo Zabaleta, një lojtar cili ka një emër të madh, janë më të rinj, luajnë me lojtarë, shtrihen për 4 vite, vriten me ta, duan të japin një dinamik tjetër ekipit kombëtar, ka ato gjëra që pak të reja për hir të moshës nuk mund të arrinte ta bënte, sepse me lojtarët kishte një raport gati si gjysh. Kurse Sylvinho dhe Zabaleta për shkak të moshës janë babalar me lojtarët e ekipit kombëtar, mbas edhe shok nga vetë struktura e mënyra të luajtur në ekipe të mëdha e kanë parësh me hafërt koha kur Zabaleta ka luajtur te Man City dhe Sylvinho te Barcelona, të gjithë skuadrat me radhë tek Arsenali dhe ky raport përkthehet në një lloj entuziazmi dinamike në ekipin kombëtar për ndeshjen e orës 20:45 për ditën e hën për atë ndeshje ku do të jetë ndeshje premier, ndeshje prolog për ekipin tonë kombëtar, por jo për Poloninë, e cila u mund 3-1 në Çeki, duke shkaktuar një dram të vërtet për sa I përket rezultateve sportive, sepse kishim edhe Cezari Kuzeska, presidenti I Federatës Polake të futbollit, doli me një deklaratë në Twitter ku thoshte ajo që ndodhi ndodhi, çeket ishin më mirë, nuk ishim ne në ditën tonë më të mirë, por natyrisht dua një reflektim të shpejtë ndeshjen me Shqipërinë që do të luhet ditën hënë. Fakt, ky është diskutimi I Arnold Dimald. Nëse ne do na favorizonte një rezultat 3-1 I Çekisë, sepse ne mendonim që Polonia është kokë e grupit. Ne mund të ishim në luftë me Çekin për vendin e dytë. Apo kjo ndeshje mund të sjellë mobilizimin më të lartë Polonisë. Apo 3-1 si do t'i egërsoj më shumë polakut dhe do kenë alternativë vetëm fitoren në ndeshjen me Shqipërinë. Kjo është diskutimi I madh, kjo është diskutimi I madh. Këto janë të gjitha ato që vrasin lojtarët trajnerët, me gjatë ne kemi një shansë, sepse kemi parë Poloninë ndeshën e parë, kemi parë të metat, kishin në hapësirat në mbrojtje, për shembull, Polonia kishte probleme, unë shikoja lojtarët cilët nuk markonin mirë në repartin defensiv, naturisht kanë pasur Berezeski, Glik, Milik, Moder, kanë qenë lojtarët cilët kanë munguar tek Polonia, Pjatovski, si nga në tjetër ne kishim Baren, Ismailin, Gjimshitin, të gjithë këta lojtarët, naturisht kjo I bashkan gjithët dhe mungesës madhe të Armando Brojës, lojtarit të Chelsea, të cili nuk do tjetë me Shqipërinë, por nga në tjetër ne kemi alternativa tona, që mund të nisi me informacion me Berishën në bord, me Baldiun në kraun e djathë, me Hysen në kraun e majtë, sepse dhe ndeshjet e fundit shumë ka lujtur tek Lazio në derbin me Romën, ndërkohë nga ana tjetër do të kemi kumbullën e Romës në qendër, por pikpyetje do të ketë për Mihajn, I cili do t'i bashkangjitet tire parti. Sylvinho luan me skemën 4-2-3-1, e gjithë sistemi vjen I tillë, do të thënë me lojtarë të cilët futen nga e djatha me këmën e majtë, prandaj në këtë pozicion është shumë favorit Jasira Sani për të luajtur që në fillim në formacionin titular të kësaj ndeshje. Nga ana tjetër mendohet të luajë Uzuni, I cili është goleshënuesi më I mirë te Granata me 20 gole shënuar në kampionatin e kategorisë në Ligën 2 në La Liga në
Spanjë, por në ndeshjen e fundit u zuni nuk është stërvitur me ekipin. Ky në ndeshjen e fundit stërvitjen e radhës e ka bërë tek pikrisht kjo. Mbase Milobie, mbase pak, jo, zhgumbulluar, gjithë me radhë ka bërë stërvitjet normalisht me Rita Uzuni, shpresa e madhe e ekipit kombëtar sepse ka një formë të jashtëzakonshme. Një lojtar I cili në Mercato, tuto Mercato Web I ka dhënë vlerën 8.3 milion euro në transfer market në këtë kohë. Ne I kemi sytë aty, por naturisht Uzuni mund të luajë nga e majta e sulmit, djathas mund tjetë Asani, në qendër mund tjetë Cigaleshi, por alternativa të mund tjetë dhe Seferi. Problemi që ndronë në mesfush, akoma ka pikë pyetje, sepse mbrojtja duket e... se nuk kemi shumë zgjidhje dhe atje do të shkojmë sepse alternativat janë të pakta, ndërkohë nga ana tjetër në mesfush ne mund të kemi dhe Laçin, mund të kemi dhe Abrashin, mund të kemi dhe Aslanin, mund të kemi dhe Gjasulën. Janë disa lojtarë që gati luajnë në të njëjtin pozicion dhe mund të jenë alternativa për Sylvinhon për të nisur ndeshjen Arnold me Polonin. Sulçe në fakt përmende skemën e re të Sylvinhos, këtu do e ndalëshe pak deputimi I trajnerit të ri të kombëtares. Duket se e ka kthyer në fakt ekipin tonë si në një kantier ndërtimi, sa I përket ndryshimeve, grumbullimeve, formacionit, do të kemi ndryshimet më dha, cilat janë ato në fakt Sulçe? A ka ndryshime që vjen re nëse e krahasojmë me ish trajnerin reja, çfarë bjen sy? Po të kisha një, këto, që janë ato goglat që levizin këshu në skem, dhe do të thoja. Në fakt, do të bëja me levizje si luta reja. Reja ishte fiksuar tek skema 3-5-2, me 3, 1, 2, 3, 5 dhe 2. Në fakt, kjo nuk ishte, kjo ishte një skeme e gënjeshtër, në fakt, sepse shpesher në shkonim 5-3-2, sepse dy ansorë të vinim, dhe shpesher reja ka dështuar aty, sepse ka futur në atë pozicion Odise Roshin. Në base me këtë lloj skeme, djali nuk përshtate, po flasim për Roshin, një lojtarët më të rëndësishme, që nuk është grumbulluar dhe nga Sylvinho tani, por me një skem të re, Roshin mund të ishte më efikas. Në njerë, ne skemen do të bëjmë dhe në bazë të kontingentit. Ne duham të bëjmë një ushim shumë mirë, por në mungojnë gjërat që I kemi në shpi, është të mendet e ndryshme që kemi në guzhin. Pra ne do I përshtatimi drekës, darkës, servirjes me ato që kemi. Pra ti mund të kesh një skem, në kokë patëm nuk mund të realizosh një kushinjeri mirë, një shefi mirë, bënë gjërat, prodhonë me ato që ka. Normalisht, mua më pëlqen më shumë me skema e Sylvinhos, sepse në qofë se luan me 4 mbrapa, 2 në qëndër, 4 mbrapa, problemi është ajë që do të luaj me 2 diga. 2 digat do të jenë në mesfush, 4 mbrapa, 2 digat këtu në mesfush, I cili mund tjetë dhe Laçi dhe Abrashi, por nga në tjetër mund tjetë dhe Aslani një alternativë. Pra këta në gjdo moment bën rolin e digave në ekipin kombëtar dhe ndimojnë për sulmet. Kurse dy ansorët janë shumë të shpejt, si Asani dhe Uzuni, ose Anis Mehmeti, që është tek Bristol në Championshipin Anglisë, dhe ishë një lojtar fantastik, por ka pak probleme përse I përket repartit defensiv, sepse aty duhet fasho që të prodhosh shumë kilometra, të shkosh në fundore dhe të vish të mbrosh. Pra, këto loj, të gjitha këto loj skenaresh, po mendonë Sylvinho, naturisht, ka një shansë sepse ka parë video në rol, ka parë qekindje, ka parë, poljakët kanë rëndë disa gola, psuar gola të letë, dhe të gjitha ajo që I bën qeket, I bën me lëvizjet të tyre, që bën në përmjet në zonë. Po të shikosh duke golet letë, por fitonin apsirën dhe kohën, të mbrojtja kundështare, duke pasur lojtar më me dëshirë, duke brapuar shumë kilometra, duke vajtur para majta së djathas, këthe umbrapa, lëviz pa top dhe gjej golin. Këte bëri qekia, kishe më shumë dëshirë, më shumë pathos, më shumë dinamik në loj, dhe arriti të fitoj me Polonin. Një Polonia cila nuk ishte në ditën më të mirë. 11 duele humbi Robert Lewandowski, 4 I fitoj. Një statistike cila ka saruar shumë shtypin Polak, I cili ndërtira tashmë ka thënë përsa I përket ndeshjes. Bëni gol shqiptarve, dhe mbytu një ndhomat e zhveshjes. Ne nuk jemi nga ata që gjuaj me shishe. I referohen
Ngjarjeve që ndodhen në takimin e parë në Qemal në Erallbenia, Qemal Safa e dikurshme natyrisht, kur polakët shënuan, ne ishim me Edi Rejen dhe kishim mundësira për ndëronin për një bilet në botror në Katar 2022, gjë që nuk ndodhi, Polonia shënoi dhe shisha të fakt ishin lumë. Këtë e mori media polake dhe ka servirur sot në shtypin polak ku sot bëjnë një gol shqiptarve, futon në ndomë në gjeshjes, ne nuk jemi si ata, nuk godasim me... Nuk jemi si ata, nuk godasim me... Normale, media do jej provokimet e rastit. Por naturisht, këtu do tjetë dhe Zlatko Vinčić, I cili është arbitri I parë, është Sloven, do e këtë dhe dy ndimës ati, një njohje vetër me futbolin shqiptar, sepse ka arbitruar në takimin premier, kur u hapë stadiumi në Francë, në ndeshje këtu, në Air Albania, kur ne luajtëm me Francën në shtëpi, arbitroje dhe ndeshje, por nuk ishe shumë punë, sepse normal diferencat ishen të mëdha me Francën, dhe ky do tjetë arbitri, I cili do të arbitroj takimin me Polonin, Poloni e gërsuar nga humbjen çeki. Por e plagosur. E plagosur, këtu mund të përfitojmë neve, sepse ata do njenë nervoz, ne kemi ndeshjen e parë. Do njenë dhe tensionën, presion. Duan me njerë fitore, në qofse ne, që nga minuta e parë, do jemi më të qetë, dhe do jemi lojtar racional, që gjdo minut, gjdo sekund, gjdo gjë që kalonë në fushën e lojës të ablerësojnë pozitivisht, atëre mund të bëjnë gjërat çuditshme, dhe mund t'i fusim në presion në ata, dhe mund të godasim me lojtarët tanë, ansor, me vingërët që kemi, si me Asanin, por alternativën tjetër Uzunin, por dhe Anis Mehmeti dhe Bajrami, lojtarët cilë luan me Sasuolën, të gjithë këta mund t'jen alternativa dhe lojtarë, cilët mund t'i përdori Sylvinho në pjesë të ndryshme të lojës, dhe këta t'jen lojtarë të rëzikshëm, natyrisht me imbrojtje ku Polonia të që thash pak më parë, ka disa lojtarë që mungojnë ekipin polak. Ne mund të përfitojmë nga kjo situatë. Tek cili lojtarë janë sytë shqiptarëve në ndeshjen e 27 marsit? Apo janë shumë? Shiko, lojtarë kryesorë I Shqipërisë, asë njerë Shqipëria nuk ka pasur lojtarë që të bëjnë diferencën e madhe të futbolit botror, që të luajnë me klubet tjerë zakonshme, le të jemi sinqertë. Ne kemi pas lojtarë shumë mirë, ne kemi pas lojtarë shkëlqyer, ka prodhuar Shqipëria historikisht me Panajot Pano, me Kulion Suleman dhe Mollari, erë pas erë, dhe lojtarë që luajnë deri tani vonë që ka luajnë Serie A dhe vazhdojnë të jenë. Ne kemi pas lojtarë të mëdhej, por nuk kemi pas superstar. Këtu duhet të thëmë. Lojtarë që ti... Që të gjithë ekipin të atarejshin me vete. Gjithë morë ne kemi pasur armën më të fort, yllën e skuadrës ne kemi pas grupin. Nëse do bëjmë këtë, atëre Arnold ne do shkojmë dhe do marim rezultat pozitiv. Në grupin tonë bëjmë pjesë Polonia, Çekia, Moldavia dhe Ishujt Faroe. Njime një ka përfunduar I ndeshja midis Moldavisë dhe Ishujve Faroe, ndeshja e cila Ishujt Faroe morën rezultat në Moldavi. Naturisht, ne jemi favorit, këta janë outsider. Sa shanse kemi në fakt Sulçe, kur shek të emra? Këta po të them, duke par grupin e, duke par 5 skuadra që gjendemi, ne kemi, për mua, 2 skuadra janë favorite, 2 I kemi outsider. 2 janë Polonia dhe Çekia, këta e kanë treguar sepse numri I prezencave në kampionatet europiane dhe botrore, këtyre skuadrave. Koeficienti I këtyre ekipeve kombëtare është me I mirë se ne, dhe këto ekipe gjithë një kanë bërë, kanë shkruar të historin në kompeticionet e mëdha futbolistike më shumë se ne. Por, ne kemi dy tjera që I lëmë, Moldavia dhe Ishujt Faroe. Në këto dy skuadra ne jemi favorit, por futbolit ka të reguar, Arnold, që letrat janë ndryshe, fusha janë ndryshe. Mbaj mend atëherë kur ne nisëm udhëtimin e jashtëzakonshëm për në Francë 2016, ndeshjen e parë me Portugalin, do shkojmë atje dhe dikush filloi që të numëronte sa gole do psojmë. Fakt, luajtëm mirë, luajtëm shkëlqyshëm, I ku Roshi krosoi djathtas, shënoi bala, bën fitoren e parë. Po këto kishim kundërshtar, kishim Serbin, një super ekip. Vajti dhe u bëj dhe historia famshme që gjithë dim që mos I rikthehemi me mbrëmjen e frikshme të Beogradit dhe gjërat u rrugullisën, Shqipëria
arriti deri në fund fare ndeshjen me Armeninë që fitoi 3-0, të marrin bilet për salonet e mëdha të futbollit evropian, vajti atje, performoi atje, arriti të fitoi edhe me Rumaninë një ndeshje, bëri golin e parë Sadiku në një kompeticion kaq të rëndësishëm dhe shkruajtëm historinë. A mund ta shkruajmë këtë histori? Po, po si mund ta shkruajmë? Duke qenë bashk, duke luajtur bashk, duke mos pasur xhelozi, duke shërbyer për shokun, duke mos qenë egocentrik, se lojtarët tanë ne i kemi parë në eliminatorët e tjera, shkonte broja përballë portës, nuk pasonte, ose lojtari tjetër bënte të njëjtin një gjë, nëse do ishin më altruist, nëse do ishin lojtarë cilët do ta vlerësonin më shumë lojën grup, Shqipëria absolutisht i ka elementët, absolutisht i ka lojtarët. Absolutisht mundet të ketë një performans tjetër. Po. Sepse tashmë lojtarët e Shqipërisë luajnë edhe te Interi, luajnë edhe te Chelsea, dikur nuk ishte. Por kjo zot thotë që ti të vish te Interi dhe mos lagësh fanelën nga djersa, kur luan me ekipin kombëtar, ti duhet të vish në ekipin kombëtar dhe ti jesh një, si ai që luan me Partizanin e Tiranës, si ai që luan me Dinamon, me Tiranën, me Flamurtarin, me çdo lloj ekipi Vllaznin. Dhe ai që vjen nga Chelsea, nga Roma dhe nga Lazio, duhet të jenë bashk, duhet të heqin kufjet nga veshi në ekipin kombëtar dhe të bashkohen bashkë si vëllezër, siç kanë bërë më para lojtarët e ekipit kombëtar dhe të luajnë për këtë fanel. Ekziston kjo diferenca, Sulçe, me që po e thua? Absolutisht, ekziston, sepse shiko, jetojmë në një bot ku emrat ekipet, kontratat e mëdha të futbollistëve bëjnë atë jetë ndryshe. Njëri me 10 makina, tjetri me kudiun që mund të luajë në futbollin shqiptar ka një makinë të thjeshtë. Po kjo për mua nuk vlen. Nuk vlen ekipin kombëtar. Mund të vlej diku tjetër, pa që nuk e do ekipin kombëtar. Ai që e shikon kombëtarin si pron, ai që e shikon vendin si të hipotekuar, duhet t'i vëjë gishtin kokës. Dhe me rejen kanë abuzuar. Me rejen ka pasur lojtarë cilët realisht kanë pasur gabime të një pasnjëshme në ekipin kombëtar dhe nuk kanë qenë në formën e duhur. Shpresoj me Sylvinhon, shpresoj me Zabaletën, të ketë një fillim të ri, të ketë një tjetër histori, të ketë një tjetër dëshirë dhe të ketë një tjetër bashkim në grupin kuqezi. Ne kujtojmë që ndeshjet e fundit lojtarët e ekipit kombëtar patën probleme duke u përzënë dhe nga tifozët në Air Albania. Dhe s'duhet ta harrojmë këtë. Prandaj këto histori duhet ngjelen atje larg te memoria e këqija, tek ato që nuk duam ti përsërisim dhe tashmë të shkojmë si një njësi e vetme, një trup i vetëm kuqezi, sepse ky është shansi i vetëm. Kjo është mënyra shqiptarëve se si mund të arrin gjëra. Jo vetëm futboll, po kudo. Në çdo fush. Sulçe, përmendën fakt duhet lëmë diferencat mes lojtarëve nga secilat kompeticion apo kampionat që vin. Në fakt po tek drejtuesit e kombëtares, ekziston kjo? Kur i shohin lojtarët? Sepse është ky problemi tjetër. Për atë që vjen nga kampionati shqiptar dhe për atë që vjen nga Seria A. Shiko, fakt, unë këtu në pyetjen të ndë shumë lejo që të flasë njëjes, nuk po të flasë në shumë, së Arnold, me që... Pa diskutim. Me që gjithë një me diskutime sportive nuk jemi vetëm studio, po jemi dhe në ambjente të tjera, dhe kam vështirë që të vendosë të raport këtu, por duhet të them që Edi Reja, në fund fare, për mua një karakter shumë e mirë, po mosha bën të vetën dhe gjithë. Vjen një moment që duhet ndahesh nga gjërat. I thot presidentit Armando Duka, bëra një gabim. Qa e thot Duka? Nuk i grumullova më shpejt disa lojtarët e ekipit kombëtar, sepse kam gjetur me gjithmonë disa që mund t'i shërbejnë. Në fakt ishin dy turnet, në Marbella në Spanjë dhe në ndeshja tjetër në Arabinë Saudite, ku në ekipin kombëtar të regoj që mund bënte edhe me disa lojtarë të rëndësishëm. Sepse këta cikalesi që kanë dalë këtu, kjo zuni që ka dalë në ekipin kombëtar dhe bërë 20 gola La Liga, Bekim Balaj më parë, Roshi që vajti edhe në kampionatin Gjerman, janë djemë që kanë dalë nga kjo tokë, nga kjo baltë. Dhe ne nuk duhet i shikojnë lojtarët e kampionatit shqiptarë, sigur nuk janë
ata lojtar, sepse mbaj mend Hansi Agolli, lojtari I ekipit kombëtar vajti edhe në Francë. Ktu u luan Hansi Agolli. Dhe mbas 3 muaj që ikte me një ekip tuaj, erdhi nga Europa, por nuk e mëson futbollin mbas 3 muaj. Ti thjesht ndryshon makiazhin, ti thjesht ndryshon bluzat, ti thjesht ndryshon kufjet, ti mund ndryshosh makinën, po nga 23 vjeç në 23 vjeç e 3 muaj ti nuk bësh një tjetër njeri. Natyrisht, ti përgatitesh më mirë, sepse janë kushtet më të mira, gjendja jote psikologjike është më e mirë, mund ndryshojnë disa element. Po ata që luajnë futboll duhet t'i zbulojmë këtu në Shqipëri. Rasti I Adrojt është një rast, por shumë e shumë lojtarë të ekipit kombëtar kanë ardhur nga këtu, nga kampionati ynë. Prandaj, është diçka pozitive që Sylvinho jeton në Shqipëri, që ai do të jetë gjatë gjithë kohës këtu dhe mund vendosi mikroskopin e tij për të gjetur lojtar në abiznet superiore sepse talenti mund jetet kudo, në mal, në fush, në djera, atje ku luajnë futboll dhe ai nuk ka pasaport. Gjithë vendet e botës, pra nuk do të thotë se ti jeton Milano dhe do bësh futbollist I madh. Ti mund të jesh dhe një lojtar nga Librazhdi ose nga një vend tjetër I Shqipërisë dhe mund të jesh një lojtar I cili nesër pas nesër mund të kesh mundësira dhe të tregosh veten si një lojtar I madh. Rasti I Uzunit është rasti tipik në futbollin shqiptar, se si një lojtar vjen nga Tomori, shkon në Fier, performon shumë mirë në Kupat e Europës me Laçit, shitet në Kroaci, kalon te Ferencvaros, shkruan histori atje, bën gola në Champions League me Cristiano Ronaldon, pozon me atë, merr një bilet, kalon futbollin iberik, shkon te Granata dhe realizon 20 gola. Ky është djali shqiptar, I cili tashmë ka vajtur afërsisht në 8-9 milion. Por doli pikërisht që doli këtu, punoi këtu, djersin këtu dhe ka një progres të jashtëzakonshëm në futboll. Jo vetëm në anën futbollistike, po edhe njerëzore ta shikosh. Unë jam kam qenë ndër parë që kemi bërë intervistë. Dhe tashmë ti e shikon një njerëz tjetër. Këto produkte mund të rriten këtu dhe mund të shkojnë atje. Por vetëm një gjë, ai kur nuk abuzon me stërvitjen, me punën, nuk ndalon së vrapuari. Në fakt, janë disa element tjerë, është dëmuçit e Legja e Varshavës atë nolë, sepse kishim edhe një deklaratë, që të regonte sepse kishte në shtypin polak, pse nuk është marë muçi në ekipin kombëtare, gjithë me radhë, luan me Legja, po bënë mirë, dhe ai djalë po luan mirë atje, së bashku me Çelhagën I cili ka probleme, sepse ka shumë lojtar kualitativ në kampionatin polak të futbollit, dhe atje nuk ka arritur që të zëj vend. Pra, ne kemi prodhuar disa lojtarë cilët mund të bëjnë gjëra pozitive, mund të japin ekipit kombëtar dhe natyrisht e hëna do të tregoj shumë. Sylvinho është sallaks, po inshallah fillon me djathtën. Sulçe, duke më ngjarash si thoni. Shpresuar, dhuruar për fitoren e kombëtares tonë ditën e 27 marsit. Unë falenderoj shumë për intervistën Baroj. Dhe besoj që nesër mbrëmje Ora Sport në ora 21 në Radio Televizionin Ora. Po, do kemi një tjetër mbrëmje. Emision, do kemi s'ka ardhur një emision tim. Ka ftuar disa personazhe nga Ora. Ti e ke qejf sportin? Më fto Sulçe edhe më shput pa nga politika. Kënaqësi do ishte megjithmonë të bukur. Faleminderit Sulçe.